Mbrëma të ndëruar të leshikues, ja ku jemi sërish së bashku këtu në Adrianet dhe pikrish në studion e Adria Sport. Kemi këtë emision i cili nuk shë parashikuar, po që po zhvillohet për shkak të ndeshjes apart të playoffit Superligës Shqiptare të basketbolit, e cila do të zhvillohet ditën e diel në orën 18:00 në Pallatin e Sportit Dimitraj Goga, i cili ndodhet në Flak, atje ku skuadra e Teuta Basket dhe Goga Basket do të përplasin brirët në këtë përballje të parë. Dhe për të diskutuar rreth kësaj teme, por edhe temat e tjera që janë në prag të kësaj super sfide të parë, e cila do të zgjasin për 5 sfida me radhë, nëse nuk do të ketë rezultate, tre rezultate të njëpasnjëshme rriesht për një ekip që do të jenë fitore të një ekipi, ndërkohë që më pas do të shkojnë në 5 ndeshje, pra në 5 përballje mes këtyre dy skuadrave. Për të folur rreth këtyre temave dhe këtyre zhvillimeve të fundit në rallët e të dyja skuadrave, kam të ftuar sot presidentin e skuadrës Teuta Basket, zotin Arçile Gorea. Zoti Gorea, faleminderit që pranuat ftesën dhe mirë se erdhën në studion tim. Mbrëmje, faleminderit edhe ju. Gjithashtu i ftuar në këtë mbrëmje është trajneri i skuadrës basketbollit Teuta B, Ilija Xharko. Ilija, faleminderit që jeni sërish së bashku me mua. Është kënaqësi të kem studio. Faleminderit edhe për ju. Zoti Korea, tani si bashk jemi në prag të këtyre finaleve të play-offit për Superligën e basketbollit të shqiptar. Skuadra e Teutës përball Goga Basket. Ndeshja e parë do të jetë ditën e diel në orën 18:00 në Pallatin e Sportit Dimitraj Goga, i cili ndodhet në Flak. Si po përgatitet nga ana e Teuta Basket kjo përballje? Teuta Basket vjen nga një aktivitet jashtë zakonisht i dëmdur sportive, i cili ka marrë dhe ka konsumu mjaft emocione, si për lojtarët e Teutës, ashtu dhe për tifozërin. Teuta Basket vjen nga fitoria e Kupës Republikës, ku në finale mposhti ekipin e Gogës me 14 pikë diferencë, vjen nga fitimi i Super Kupës, ku fitoj kundra Tiranës, ish kampionve, ose kampionve në fëqi, vetëm e një pik, vjen nga përfundimi i kampionatit Balkanik, të basketbolit, ose Balkan Ligës, ku ishte finaliste, dhe përfundimisht u klasifikua në vendin e dytë, ndër ekipet më të mira të Balkanit. Sigurisht e në pjesë që kanë konsumuar emocione, i kanë dhënë eksperiencë lojtarëve, kanë ballavaqu forcat, por interesante është që të mendosh që para 5 vjetësh nuk kishim skuadër fare. Kishim një basketbol dursak në animacion, të katandisur në këtë derëgje nga ato që sot kërkojnë të marrin flamurët. Se flamurin në fund e me Rajduti, e Engren. Por, të flasin vërtetën, ekipi Teutës ka qenë në kategori 2 në vend fundit. Kjo ka qenë situata para 5 vjetër. U ringritëm shpejt. Ringritëm shpejt pati gogja emocione, pati gogja impact dhe në basketbolin shqiptarë. Sepse ekipi Teutës me njerë në basë ristrukturimit, zuri vendin e parë në kategori 2, ose si thëjnë një gjuhën e moderuar, po në të flasë një gjuhën e vjetër. Dhe konkuroj në kategorin e parë, ose në Super League, ku që në kampionatin e parë, u kualifikuar dhe 4 ekipet më të mjera. Futja Teutës, solë një tjetër atmosferë në kampionatin e basketbolit shqiptarë, solë një mobilizim dhe tek ekipet tjera, filloj një gare vërtet sportive. Shohemi basketbol tash para që është ngritur në nivel. Që është në fillim ne patëm le të themi sukses. Patëm një lëvizje të suksesshme. Kuptohet, lëvizjet e suksesit gjithmonë krijojnë armiqësira, sepse kompleksi. Ke dëshirë të flasim për këto armiqësira dhe ti shoshisim njëre mirë këta? Jo, unë do të thoja vetëm thjesht që ndofta në situatët saktume, në vëndët saktume, në kohërat saktume,
mbas edhe stimulojnë një farë mënyrë. Po kur gjërat fillojnë e piqen, nuk është mirë të vazhdojnë sepse grynë frutët. Sot qyteti Durrësit është, dhe në para dy vjetës kishim një loj komoditeti dhe një loj parfumi tjetër. Kishim Gogën Femra, që ishte specializuar për femrat, kishte marrë ekipin e femrave të fjerit dhe kishte inkuadru me emrin, i cili për hirë të vërtetë s'ka luajtur dhe pretendon të edhe për të dalë kampion. Fatkeqësisht aksident që dolin në vendin e tretë. Kishim dhe tregutën meshkuj. Pra, ekipi Durrësit kishte dy ekipe të mira. Dhe për femra dhe për meshkuj. Dhe për femra dhe për meshkuj. Tash ekipi femra është u shkri, mbasi nuk pati atë rezultatin e pritshëm. Dhe u kriju një ekip Goga Meshkush, i cili për hirë të vërtetës gjysmën e ekipit e mori nga Teuta. Po pati një shpërbërje? S'pati shpërbërje, pati jo, shpërbërje një, me kuptimin, pati rekrutime. Rekrutime. Dhe se, edhe, po që për hirë të vërtetës po debuton me sukses në kampionatin kombëtar, pavarësisht se e humbi Kupën e Republikës, pavarësisht se nuk e pati shansin të hyrë të luajë në Superkup, por ka bërë një përfaqësim dinjitos me mënyrën e vetë të përfaqësim, ka bërë një përfaqësim që i ka bërë mirë basketbolit. Sot kampionati shqiptar i basketbolit ka dy derbe, të femrave që bëhet në Tiranë me dy ekipe të Tiranës, dhe të meshkujve që bëhet në Durrës me dy ekipe të Durrësit. Kjo është diçka pozitive. Pra doktora këtë, kjo është diçka pozitive. Pozitive. Por, mbi të gjitha, unë do të vlerësoja që duhet ndërtu një marrëdhënie sinqertë me publikun, jo manipulim opinionesh, jo gënjeshtra. Në fakt, po edhe publiku por ditë të vërtetë, nëse nuk përse se di. Publiku din të vlerësojnë, sepse në fund fund është koha, janë rezultatet, janë pozicionet, ato që i vlerësojnë gjërat. Por me thamë të drejtë është një garë shumë interesante dhe një garë fuqishme, që ne shpresojmë dhe besojmë që jo vetëm do të përfaqësohemi me dinjitet, po lojtarët tanë do din të fitojnë. Si është situata në kampin tuaj, përsa i përket gjendjes fizike dhe psikologjike të lojtarëve? Mendoj që gjendja fizike se jemi në prag të kësaj përballje. Është e mirë, domethënë në këtë moment që po flasim gjendje fizike e kemi të mirë, nuk kemi lojtarë të aksidentuar. Nuk ka të dëmtuar. Jashtë forme. Gjendja psikologjike është akoma më e mirë. Sepse vinë nga disa finale. Vinë nga disa fitore. Fitore fundamentale, se nuk quhet një ndeshje fitore. Ndeshje quhet kur përfundon eventi. Për shembull, ndeshje quhet Kupën e Republikës e mori Teuta. Ky është eventi. Pra aktiviteti vulosur. Superkupën e mori Teuta. Aktiviteti vulosur. Ka zhvilluar disa finale. Teuta voli në vend dytë në Ballkan, është aktiviteti vulosur. Pra këto quhen ndeshjet. Dhe tashi kampionati vërtet sapo ka filluar, ose filluar hapsi i parë ditën e ditën e diel, në orën 6, pas që thamë dhe ju në Gjavzote, në bigalimin e Flakës, ku do ndeshën dy ekipet, unë stoj tifozërin më shtetësit e dy palve, të vinë atë ja frangë të gjithë spektaklit. Ka përshtypje se do të ketë interes të jashtëzakonshëm nga publiku. Në fakt, skuadra e Goga Basket vjen e favorizuar në këto finale për vetë faktin se do luaj 3 ndeshje në fushën e saj, pra në pallatin e saj të sportit. Ndërkohë Teuta ka avantazhin se ka tifozërinë mbrapa, sepse Teuta është i qytetit Durrësit dhe ka më tepër tifoz. Tashi ajo shkon me 5 ndeshje. A shkon me 3 ndeshje, asta nuk e dim, po rregulli është që duan 3 ndeshje të fituara për të shpallur kampion. Unë nuk mendoj që do të shkojmë në 5 neshe. Uroj të fitoj më i forti dhe i që e meriton fitore. Do ishe më interesante me 5 neshe në fakt. Po, ndofta më interesante, po ndofta më e tensionuar. Do zgjatesh më shumë. Kështu mendoj, nuk e di sa mendimi ka profesori Lia. Derbi zoti Gorea, derbi ti kanë të tensionin shumë. Ne patëm vjetë, së dhe vjetë qëmë në finale patëm e Tiranën me 5 neshe. Dhe qëldia më e madhe ka qenë nuk ka ndodhë në i kampionat, që në 5 ndeshe, po të më ledhë shumatorën e pikve, ishë 368 Tirana, 368 Durrësit. Po të më ledhë shumë në 5 ndeshe, dhe shumë interesante. Po kjo ka ardhë dhe nga jo, që diferenca ishë shumë e vogël, po Tirana erdhë i lodhur
në finale, sepse kishte ekip, jashtë zakonisht mirë. Do të thonë se Tirana dhe kur është do në Tiranë, në Tiranë spikatën kualitetet tek ne spikati shpirti i garës, shpirti luftarak, si thosh atmosfera për ta fituar ndeshjen. Kjo e meriti kualitetet e lojtarëve, por gjithsesi dha një spektakël sportiv. Por spektakël të lodhur. Të lodhur, a? Të lodhur. Ilija, si shikon këto pesë ndeshje, le të themi, në letër, se nuk dihet si shkojnë. Tha dhe zoti Goreja pak më parë që mund shkoj me tre ndeshje, mund shkoj. Në fakt play-offet kudo në botë, jo vetëm këtu, janë gjëra të bukura sepse dy ekipet rivale, dy ekipet më të forta do shpalosin gjitha vlerat. Të gjitha vlerat që kanë në mënyrë që ta fitojnë. Dhe natyrisht, me shpalosjen e këtyre vlerave, nuk fitojnë vetëm ato që luajnë aty mbledhje. Fitojnë edhe të tjerë. Fitojnë shumë ekipe të tjera nga mbrapa për rritjen e cilësisë sportive atë që vazhdimisht flasin për ta çuar dhe u ka qenë. Por nuk mund të flasësh dot atë që është thënë presidenti që do fitoj dikushi apo do të fitojmë, gjithsesi do të fitojmë ne. Absolutisht. Por realiteti ose me qenë realist është që do të fitoj ai që është më i mirë do gaboj më pak. Ai do ketë një mobilizim, do ketë një shpirt, edhe atë shpirt themi ne që kemi luajtë lemi fush. Nuk e marrim me vete. Deri në pikën e fundit do thon, ai çat kemi për të luajtë. Shpresojmë që të fitojmë ne, si shpresojmë dhe ekipi kundërshtar të fitojnë ata. Por do të jetë një spektakël i bukur. Si që thashtë dhe më para, këshu e menoj dhe më thonë, nuk mund të them do të që nejemi të garantumë që e fitojmë, si shë mund të them që ato e në të garantumë që të fitojmë. Normal. Sepse në neshet direkte që jam bërë, rivaliteti, pika vrajë që ka qenë shumë i paket, 4 pik, do më thonë me 4 pik, kushdo mund të fitojë. Diferencët ka qenë të mështë. E vogël, që një bon një gabim, fitojnë ekipi kundërshtarë. Nuk janë shumë fitore me diferenca të mëdhaja. Këshu e menoj, do më thonë këtë play-off. Po që qyteti Durrësi do fitojë shumë, në fakt. Në këtë finale, skuadrat vinë të karikuara, të dyja palët kërkojnë me çdo kusht që ta fitojnë këtë kampionat, sepse kanë bërë punë, Goga Basket në krahun tjetër ka bërë punë të mirë në kampionat, ndërkohë që Teuta në disa fronte, le të themi. Unë do ta konsideroja sezon të shkëlqyer për vete, këtë të Teutës. Vinë në këto 5 finale, zoti Goreja. A do të kishe diçka, kush i kontrollon lojtarët, le të themi? Bëjnë një test anti doping. Pashë sot në përmendja të ndryshme kishte publikuar një kërkesë faktikisht e juaja kanë përshtypjen e skuadrës të Uta Basket që kërkoi të bëj testi dopingut për të gjithë lojtarët pjesëmarrës në këtë garë. E para punës pse kur kanë lojë shqiptarë që Teuta vjen në këtë finale e plotësuar. Pra ka 3 trofe. Kurse Goga bën luft për trofeun e parë. Dhe kjo është për son BTR. Të uta për të vendosur qeshin mbi tort. Po, shumë mirë gjetë në fazën. Kurse ato për të marë trofeun e parë. Kjo do të bëjë interesante garë. Por gjithmonë ne kemi qenë dhe mbetemi. Partizan të vlerave. Kur nuk kemi menduar që t'i bëjmë keq kundërshtarit, për të fituar ne. Ne kemi qenë të hapur nga garën sportive, le të fitojmë më i mirë, le të fitojmë vlerat, le të fitojë qytetaria dorsake. Kjo ka qenë ideja dhe motivi jonë. Dhe besoj që kësaj t'ja kemi arritur. Por, ka ardhur koha, ka ardhur koha. Ju jeni shumë skeptik në jashtë për kundërshtarët, sepse ka ndodhur disa episode dhe ju dhe prandaj dhe kërkoni këtë testin e dopingut. Jo, unë do të thoja që ka ardhur koha që dhe kontrollo besoj. Edhe në basketbollin shqiptar, edhe në basketbollin shqiptar duhet futet sepse kjo është pjesë e garës ndershme. Por deri sa janë preparate të dënuara në të gjithë botën, ti e di që janë heqë medalje, janë heqë titull. Ne kemi raste të shumë të afatë. Ka dalë kampion bote i kanë heqë titullin. Kemi raste të pasërit. Sidomos tek ne ka pas. Sidomos ka pas ke ngritja peshës. Po dhe në sport të tjera. A që një lloj discipline që është individuale dhe përdojnë. Por hirë vërtetës do të themi që ka ardhur koha që dhe këtu ke ne do të futër. Sepse qarkullojnë, jo vetëm qarqet e sportit, po dhe të qytetarët e thjeshtë, të cilët kanë miqë sportista, qarkullojnë opinionet përdorimit të simulantëve në gara sportive.
Kështu që përqen një, një garë ndershme, një garë e gjveshur nga... Nga këto paragjykimet? Jo paragjykimet, nga, nga këto funksionet të dëmshme për sportin, mendoj që ka ardhur koha që kjo duhet bërë, dhe pra ne e kemi kërku. Ne e kemi kërku që... Juve e kini kërkuar edhe zyrtarisht në... Po. Në federat? Ja kemi kërku federatës dhe, dhe drejtorisë anti-doping dhe etikës sportive që ndodhet pranë Ministrisë Arsim, Kulturës, Shënisë edhe Sportëve. Dhe ne jemi të hapur që t'i nështronë të dy ekipet. Po të dy? Pa, lëtjemi ne, qyteti Durrësit, lëmbohet promotor i futje si një edukate të re në garën e bukur të basketbolit. Kjo është arsyeja dhe lëtë fitoj me i miri, i gjveshur nga influencët negative. Cila ka që përgjigje atyre? Po besoj që janë në aktivitet dhe do të kryet. Do të kryet? Kështu mendoj. Sepse është kjo drejtori ku ne jemi drejtuar e ka të tyrë funksionale. Për këte është ngritur dhe financohet. Po edhe federata na ka përshëndetur që ne po marim iniciativë kaq sportive. Teste do të bëhen për para ndeshjeve apo? Pastaj e vendosin ata, mund t'jenë para ndeshjes, mas ndeshjes parë, para ndeshjes dytë, sepse ata janë teknika pastaj ose teknikalitete që ata i dinë më mirë specialistët. Ata i dinë afatin e efektit të dopingut ose të këtyre preparateve të tjera. Ata dinë mënyra se si ekzaminohen. Ne kemi thjesht pjesën opinionale, po që në rastin që ne jemi direkt dhe merremi me këtë punë, është edhe funksionale. Dhe urojmë që kjo të bëhet, le të futet një edukatë re, e cila do të ndikoj se ne themi sporti ndërkombëtar, lojtarët e huaj na sjellin kualitete. Lojtarët e huaj janë si puna portit Durrësit, që i sjell Durrësit transportin, komunikacionin, punën, mallat, televizion, po i sjell dhe krimin, i sjell dhe ndotjen e ambientit. Në kuptoja qartë. I sjell dhe funksione negative. Kështu edhe këta, këta lojtarë të ujvin, në hapin eksperiencën e niveleve, teknikalitetet, spektaklet e bukra sportive, po janë edhe mbartës të disa fenomeneve, që si për hirtë vërtetës ndikoj negativisht edhe këtë lojtarë tanë. E në të bëhet një blok. Që këta të kuptojnë që dhe Shqipëria nuk është hanë pa porta. Edhe këtu ka kontroll dhe këtu ka rregull dhe këtu shqiptarët dhe sportistët duan që të zhvillohen nga ardhmë ndershme sportive. Ilia, ju keni luajtur vitën e parë. E konceptoni dopingun? Si e konceptoni juve? Në kohën kur kemi luajtur nuk mendoj çfarë kjo. Ju nuk e dini si emër çfarë ishte atëherë, po tani që e mendon. Absolutisht jo. Me thënë drejtën edhe shumë gjenje për të gjyku këte nuk jam, efektivisht, sepse kur nuk ka ndodhë gjatë kohës që ne kemi luajtur, ti jesh i arzhënuar dhe ti dish, kupton? Sepse ne nuk merrshim asnjë lloj medikamenti, ndosh as aspirin, edhe kur ishim të smur, jo, ma gjëra të tjera që i thonin tash nuk e konceptoj dot, nuk mundem dot që të ashtu. Po ndonëse kjo është ka hyrë në Shqipëri, është gjë e dëmshme. Jo, në disa fusha ka hyrë në Shqipëri, sidomos te sportet. Flas gjithmonë për sportin, po flasim për basketbollin. Ka hyrë në basketbolli ende nuk kanë rezultat konkret. Ato kërkojnë domethënë të bëjnë atë mbi njeriu për të ngritur ato peshë të rënda të tjera. Nëse në basketboll nuk ekziston kjo ose në voleybol. Pa mund të dopohen 2-3 sportistët që janë mund të rrisin kryesor dhe... Po, me ngritjen kanë tjera, dhe më thamë, tjera karakteristika. Dhe më thamë, një njeri me i peshë trupore, po thamë, këtë 70 kg, të ngrej 150-200 kg, që nuk mund të menoj shdatë. Unë se menoj dhëtë për vete. Të ngrej një fuqi bitumi që bëtë 200 kg, të ngrej një 70 kg. Kështu normalisht. Me gjithë dhe, këto janë substanca që zakonisht i përdoren për kafshët. Që i përdoren njerëzit, se që pasojë është kanë më mrapa më sejnë, nuk e di, negative për organizmin e tjera tjera, që natyrisht do t'i kenë. Sigurisht. Nuk o të ashtu. Në rrasë këto kanë fillu të hyrë, mirë të është në pritën me njerë, sepse këtë bësh me jetë njerëzit, që janë fmi që vinë brezë mësë brezë për t'lujtë, nuk e pëse i mësën me gjërat të shenë atyre. Ne mund t'i mësën të anë ushimet shneqme, marën kalorit që duen, po jetë marën kalorit në përmjet këtyre stimulantëve, që përdorin ato që mund t'i përdorin. Në fakt tash ka lloj substancash të cilat përdoren nga sportistë të ndryshëm, qoftë për fryrje muskujsh, qoftë për rezistencë, qoftë për po flas ndoshta i çik eksperjenca ime shumë kohë që kemi luajtur që të bëjmë, po të marrësh një ushqim, një dietë
të mirë nuk e nevojti ma e shfarë ato, po të ketë dietë lokë, që të ushqejnë. Sepse janë ushqimet, sepse në ato, nga këto ushqimet darin... Ashtë më mërë shkurte për të marrë atë efikasitet që këtë në sportistë, natërish, kjo e dopingu. Kjo kohë shkurte në është fillimin në është funi mëse është negativ, gjithmonë, do të bishë me jetë dorëzosh. Nëse i që merë ushqimet shneshme në sport, ka jetë gjithësit madhe. Ja zakonisht i shneqëm. Zoti Korea, ju përqendroni pranë ekipit këto ditë fundit për para kësaj... Si gjithmonë, jo? Si gjithmonë, pa diskutim. Edhe sot, ju po vini tashmë në studion time, pikërisht nga stërvitja, nga seanca stërvitore. Si po përjetohet aktualisht në rallë tuaja kjo... Unë mendoj që ekipi ka adrenalin, ka seriozitetin dhe impenjimin e nevojshëm dhe i po jeton në atmosferën e përballjes. Kjo... Normalisht me të shikoj ose shledzoj në sytë e lojtarëve, po e përjeton pozitivisht. Donë, sepse... Nuk shprehet frikë, po optimizëm. Optimizëm. Fitoria bëhen më në sportistit, ja, për para. Po se kanë shpirë sportistit, nuk mund ta pasqyrojnë në fushë. Thëmë që atmosfera shumë e mirë. Lojtarët janë shumë mirë, lojtarët i kemi pregatitur, ekipi është i kompletuar, jo vetëm thjesht me lojtarët që e prezentojnë në fillim klojës në pesën e parë, po ekipi ka dhe stolin shumë të kompletuar me lojtarë kualitativë. Historia ka treguar që ju jeni një ndër menaxherët le të them më të mirë në Shqipëri në disa drejtime. Si po menaxhoni situatën aktualisht? Dgjoj, unë nuk merrem me teknikalitetin e sportit, por menaxhimi është arti i gjithë, si quhet, menaxhim. E ke një plan bë zoti Korea për këto 5 ndeshje? Të cilat për i pretë edhe juve vetë për i prisnit paturin. Ne gjithmonë dhe projmë duke ndërtuar profilin e ekipit tonë dhe profilin e kundërshtarit. Kemi dy ekipe që do të përballen, analizojmë pikat e dobta tonët, që ti shëndoshim, që përforcojmë, analizojmë fuqinë tonë, që ta përdorim dhe të marim maksimumin, sulmojmë në pikat e dobta të kundërshtarit dhe në mbrëmi nga ato që kundërshtari ka prioriteve. Si të qoftë, kjo dhe jetë një përballje, dhe jetë një ndeshje, ku se cilë ekip do të përpiqet të menezhoj kapacitetet e veta në formën sa më të mirë për të marë atë që merret vetëm nga një ekip në fushë. Sepse basketbolli nuk ka barazim, nuk mund mbyllet ndeshja me barazim. Do fitoj një ekip. Dhe për të arritë fitoren, të dy do të përplasen. Njeri do fitoj, Profesor Ilia e tha, dhe unë jam shumë dakord me atë që tha Profesor Ilia, që një nga arsyet ose faktorët e fitores është të mos bërit gabim. Si një gabim të kushton jo vetëm koshin tatë, por dhe mundësin që jep kundërshtarit për të nëshkuar. Rritëm e psikologjike bjen vetër pra, kundërshtarit. Kemi dy fishë. Po t'i shtosh dhe anën psikologjike, bëhet tre fishë dëmi. Pra ne, ato, sa më pa gabimet bëhen, aq më mirë dhe jetë për ekipin. Në fakt, në karakterin tuaj nuk është që t'ja lini gjithë shka rastësisë. Cilat janë masat shtesë që ke marrë për këto 5 ndeshje? Nuk ka, ekipi jonë është... Shqisa thash dhe shparë... Një prej tyre po t'a them unë. Afrimi Milatovicit. Dëgjo, pra, dhe ta përfundoj pyetjen. Do jetë Xhelal Kalaja trajneri i skuadrës, apo do tjetë Milatovic? Qërgullojnë shumë fjalë në opinionës sportive. Sa më pak informacion që të ketë, aq më tepër njerëzit i javin rrugë fantazisë vetë. Sigurisht. Dhe i mendojnë gjërat ashtu si që... Absolutisht, plotësisht dakord me ty. Por mirë bënë që e bënë pyetjen, është nevoja të... Pa dhe të dinë... Të sqarohet opinion. Të gjithë opinioni duhet të di që trajneri Milatovic për herë të parë në Shqipëri. E keni sjellë ju? E kemi sjellë dhe ka qenë trajneri të UTS. Për herë të vërtetë është një... Ndër trajnerët më të mirë. Ndër trajnerët më të mirë. Një ishë basketbolist i shkëllqyër. Ishë basketbolist i 5 spartë të Jugoslavisë, kërë ka qenë Zenithin e vetë. Për mu është vlerë. Ka kontribu për të UTS në ato periud ku të UTS mori revanshë dhe filloj të kërje. Edhe Mercato është konkurencë, ekipi Tiranës në atë kohë paraqitej shumë i plotësuar financiarisht, për rrjedhoi kishte edhe lojtarët më të mirë. Dhe drejt
Fitoria është si puna nusës bukur, e duan të gjithë. E duan dhe trajnerët. Dhe duke pa ekip më të kompletuar, më të financuar, më të gjithë, kërkon të shpalosi vlerat e vetë dhe shkoj këtë Tirana, i ka thonë Tiranës, ishte trajneri tre kupave. Qa roli ka i rallët e udhës këtë rallë? E para punës, a i është afru si konsulent. Si konsulent, nuk është trajner, pra? A i, ne ja kemi besu bankinën Gjeral Kalas, por, nuk është e thanë që dhe i të mos jetë. Absolutisht. Pjesë e stafit të trajnerëve, ne kemi pi një kafe pune para disa ditësh, kemi pas vizitorë dhe të ndëruarin Balotic, të cilën e falendore dhe nga kjo studio, të shi që ka dhanë një kontribut jeshtë zakonisht malë, për konsolidimin e ekipit tonë, sidomos mas largimit të trajnerit parë Ninić, i cili për hirë të vërtetës është trajneri që kalon që jenë më të hidhur gjatë gjithë jetës time, sepse nuk ishte trajner, për ishte një njeri që mund të verifikoni në për portalet, mund të jabë dhe linkur, por ishte gjë shumë e bukur të Leonila. Ishim 5 trajnerë, edhe unë, së bashku, trajnerë në kohë të ndryshme të Tragutës, të gjithë bashk dhe të gjithë përpiqeshin dhe jepnin mendime si do tjetë më e mirë për të fituar Tragutën. Sëmëse, jo pa qëllim të arzitë. Jo, unë kam, nga i erë për shumë njerëzit, ato që nuk arrinë dotë, sëmëse, një gjahë. E ka i shprejë shumë bukur i gojë, thotë, së mirë zitë janë si sarrat. Flutërojnë dhe kërkojnë të ndyjnë në gjdo kulmë të lartë. Por, unë këtyre njerëzve i përgjigjem ndryshë, ato thojnë unë largojë, i jam unë i afrojë. Njerëzit e mirë prapë bashkohen bashkë, për njerëzit e mirë ka vend të kej levosh garë. Kurse negativet si del bota, gjanë e gjanë nuk i delë, sepse të tilë janë, ata janë të bezdisur nga civilizimi. Nga qytetaria, nga mesajji pozitiv shëqëror i bezdis, atyre u djeg likura e vetë. Dhe nuk është faj e ekipit, as i imin qofse a ikën me dhimja, që a shkakton për likura vetë, jo ekipi, as klubi. Por këse është qështje e biologjis, e edukatës, e formimit, ndofta dhe objektiveve të gabuare që kanë zgjedhur. Nga Teuta e fillim sezonit është larguar Majer, Kopes, Markovic. Për kë prej tyre të vjen më shumë keq? Më shumë keq më vjen për Majerin, Kyle Majer. Këtë do dojë që të kishe në këto finale sot? Në këto finale unë po të kisha Kyle-in ishte punë mbaruar, jo për këto finale, po kisha marrë Balkan Ligën, po të kisha. Ishte një lojtar që me të vërtet merë dhe i keq. Por trajnerët që unë kam pasur si që kam bërë punë të vetët mire, më bëndë dhe një punë negative me atë, nuk e dhe në hapsiren që i takonte. Nuk pati hapsiren. I veshën kostum shumë të mushtë, cilin e i nuk e mbante do të më dhe u lërgua. Dhe kjo dhe tjetë një mësim që unë herë tjetër, tje respektoj trajnerët në teknikalitetet e tyre, kurse në menegjim një lojtarëve do të marrë për tepër përgjisi vetë. Po përsa i përket Markovicit dhe Kopes? Të dy kanë qenë lojtarë të mirë. Eriku ishte vlere kampionatit dhe një standart i ri në basketbolin shqiptar. Bëri për vete dhe publikun të ursak, faktikisht, me ato veprime dhe... Dhe Marko ishte një lojtarë shumë elegant, shumë simpatik, po disi i ngutur dhe bënte dhe gabime. Do dhe në tip të spektaklin, tip të dhe dëshpërimin më rapa. Do dhe në bënte mregullin, bënte dhe hatan. Por... Këto dy lojtarë, sidomos Kajli dhe Kopes, ishin lojtarë shumë të mirë që unë pëti kisha në ekip, sa të ndo... Ju tha që Majer i themin e ti, u largua sepse zjeti hapsira, po Kopes pëse u largua? Ka diqka më... Kopes sa i vlerave dhe inteligent ishe në basketbol, aqi pa djallëzuar ose aqi... i mefshët ishe në jetën e përdiqme, jetën sociale. A i ra viktime një makinacionit të njerëzve që kanë bërë në shkollë. Janë sa njerëz që kanë bërë i loj shkollë që zdu t'ja përmenë e emrin në këtu.
që i mësonte thjesht vetëm për të bëjë intriga. Që i mësonte si të bënin luftë klasash, si të venin fletrufe, si të denigronin të tjerët. Ka qenë një specialitet dhe lande veçantë, që këto e dinë mirë, se lande tjera kanë qenë gjithanej ngelës. Dhe e gënyën, duke i thonë që ti ke një kontratë që mund të aprishësh, ti do vish kërne, ne do t'japim kaqe, do t'japim, dhe i gjithë qëllimi ishte kërës, ato e dinin. Që të prishin ekipin? Më prishin ekipin, kjo është e që tha shparo që nuk i bën mirë, si puna drogës. Qofse ekipi personifikohet nga përdorues droge, nuk da ketë ma ekip basketbolit, da ketë droga basket, apo jo? Normale. Një ekip me droga gjitë, droga basket, do të kemë. Po, a i era viktim dhe mu bje keqë për atë. A i ka dha një kontribut tjerë zakonshëm në gjitha fitore të ala. Ishte një lojtar i shkëqyrë. A ishte lojtar shumë i mirë. Dhe ishte zilia e gjithë ekipë dhe gjithë trenierëve. Në gjithë trenierë kërkon të ta kishte në ekipin. Po kishte diçka në kontratë ati, si u largua këshuaj? Për... E gënjën e mashtrun, e jo se me kishte një kontratë dhe në fund po, sezonit me të... A i nuk mund të luj. Dhe këto ditë do të hapet edhe një proces gjyqësor. Për atë, shkoj deri gjykatë ç'është. Kjo do shkoj, do shkoj se zvon. Do shkoj se zvon. Kjo ky është një dëm që do të dëm shpërblehet. Asnjëri mos mendose ka flejt kjo punë. Kjo ka rrjedhur, ka lëvizur nëpër institucione dhe do të zgjidhet ligjërisht. Sepse edhe ky është një fenomen. Fenomeni grabitjes është një fenomen i dënueshëm. Fenomeni më i keq më tek. Është fenomeni i dënueshëm nofta edhe më i keq se droga. Se droga ka rikuperim. Po, mund të ka terapi, kurse grabitja s'ka terapi. Terapia e vesit është baraz me vdekjen. Si thënë vesi lind me njeriu dhe vdes me të. Kjo është është e pakuptim të le të themi kjo mënyrë ose këto historit me këto me lojtar të ndryshëm siç ishte rasti i Kopesit. Ka rregulla ndërkombëtare, nëse do me marrë lojtarin drejtohet klubit, e shpron e klubit. Po, pra për kampionatin që ai ka vënë. Në momentin që ai ka kontratë me klubin. Kurse atë e gënjyn e shfituruan komplet, sepse edhe në takim ku erdhi me tre trajnerë dhe me mua ai nuk ishte vetë, ai pliste për çart. Dhe me siguri ka qenë në efektin e substancave. Mund ta ke droguar thua? Nuk e di. Po ti ishte tani do t'i dilë të testi. Zoti Korea, pak ditë më parë ishte në zyrën e kryebashkiakut të Durrësit zoti Ivan Gjush Dako së bashku me ekipin. Ju përgëzoi padyshim për suksetet të sivjetshme, për fitimin e kupës, për fitimin e superkupës, për paraqitjen e shkëlqyer në Balkan League. Çfarë ka një premje që të tha zoti Dako? E para punës i rëndu të... E kam falendëruar dhe falendëruar prapë. Ja është bindje politike se... Jo, absolutisht. Me skin ka gjitha ne. Sigurisht. Edhe jam sulmuar dhe nga krau i partisë demokratike, nga krau im se... Një ditë, gjitha se me gazetarë... Unë jam miku i Ivan Gjush Dakos, unë jam miku i të mirës. Dhe e keqa nga do që tjetë, në drejtë Ivan Gjush Dakos do kra që tjetë. Absolutisht. Plus pasaj që unë kam personalitetin tim dhe nuk jam vektime asaj se shtajnë njerëzit. Qyteti më mjef, shokët më njofin, kundështarët më njofin, i din vlerat dhe një dopsi që mund të kemur, po unë jam njëri me profil të kristalizuar që ka një jetë të tërë që investon për vetë dhe për qytetin. Absolutisht. Kjo ka qenë pasioni imi vazhdushëm. Dhe në ato momente që ekipi për ngjitesh në shkallë të bashkisë, ishte, me thanë të drejtën, një ngjitje triumfale. Pse ishte triumfale? Ne po shkonim të takonim kryetarin e bashkisë për t'i thënë, zoti kryetar, që kemi ndërruar qytet. Urno kupën e Republikës. E morëm këtë sezon. Zoti kryetar, urno superkupën. E morëm këtë sezon. Zoti kryetar, jemi finale. Ekipi ka arrit rezultatin maksimal në basketbolin shqiptar. Është kualifikuar vendin e dytë në Balkan League. Nuk ishte një çudi e madhe që të kishim dalë dhe kampion. Absolutisht. Pra në mënyrë të ligjshme, me rezultate, ne shkum, i tërgum kryetarit bashkisë që mbështetja që bashkia na ka dhënë nuk ka shku kot. U dëm shpërblye.
dhe ja rezultati. U shpërblye. Ose u shpërblye. E. Kjo ishte gjë e mirë. Dhe me thanë të drejtën dhe falenderoj që na priti, që një akt qytetar, me gjithë se kishen i meskin të vogël nga këto të administratës, nga këto i natëqorët që janë simit, vetëm brejnë, poshtë e përpjetë, që nuk mori pjesë në takim, me gjithë dhe kur t'i vi koha, do t'i them dhe... Dhe me emra pa. Do t'i them dhe me emra, do t'i them dhe kush janë. Ka, Zoti Dago ka pritur edhe Goga Basket. Edhe ta e më paraqitur në zyrat e ti. Normal... Êshtë krejtësisht normal, absolutisht. Zoti Dago është kryetari i bashkisë Durrës. Dhe mund të presin... Do të presi të vajtë në gjasë. Kur pati një sekret... Do të presi intelektual, punëtor, do të presi të papun, do të presi shkenstar, do të presi dhe një rëndë. Absolutisht. Kjo është detyra ti e përditshme. Por, mënyra se si u interpretu, nuk ishte normale. Pse? Bile ato lojtarë dhe mi talëshin. Ne qumë tre kupa, Goga i qoj topin. Kryetarit. Qoj topin. Cili ishe motivi tyre? O, dakor, motivi tyre ishte pse ti ke prit pas, lidhje ka... të rutën dhe nuk e prit Gogën. A i ka thanë normalisht i ka thanë, por e hejsi si ju prezor. Pa ishte ishte... Po në qovë se ne do fitojmë, qovë se do fitojnë ju, do ta merë ju premjën, qovë se do fitojnë të rutën. Ne urojm që ato të fitojnë. Se për po ato pretendime duhet i ngrenë mbasi të fitojnë në zotëri, se ne ke kryetari nuk shkuam para se me fitu. Po i inventarizum, futëm në magazin, tre trofe rriesht. Po i thamë zoti kryetar, faleminderit për mbështetjen, ne nuk ju shkënjëm. Ndërrum bashkinë e Durrësit, ndërrum qytetin, ndërrum dhe Shqipërinë. Qa mesajit dhe i pëshin ata? Kjo është bëzë... Kjo ishte. Do është ta prinot. Ata unë e kuptoj pozitën e ati, se unë kam gjendë dikur kërëta. Unë nuk ka kuptim të shkosh. Por natyrën që kam pasur, unë kam pasur të thjeshta këto. Mund të vi Ivan Gjushi në ndeshin e parë, pa dhe në ndeshin mbyllë, sa ku di unë, do është si ka qef basketbol, po... A i nuk du të marrë le, as për shku në ndeshin e parë, as në ndeshin e parë. Absolutisht, nuk po... Por, problemi është që... A i që du të themër di shka speciale. Tërgoj një të bukur me Osman Gazebin, me Zogun, raport me Zogun. Zogu nuk po e ngretën në gradë, në fiqë, dhe i kështë lanë me gradë të ullët. Dhe kjo që banë, shko nga roba qepsi, përësit robat e generalit, në një moment kër Zogu ishte i lodhur, i shko në zërë dhe i thotë, në lëtë madhni, më shkonë mu kjo kostumi, a jo shetë me pa vëmëndje, se kishte menen, ku e kishte qëllimin asë moni. I thotë, po të shkoj, po mirë, tha, po e majën. E një dhe është e situatë të njëpa. Shve e këtë punët i dhe. Ka njerëz që janë të merituar, ka njerëz që ndërrojnë të bëhen të merituar. Unë i uroj që të bëhen, më le të zjedhë rrugën e punës, rrugën e... Jo rrugën që nga marë aktualisht, ave. Mirë. Për ne përpresim e padurim këtë finale, se s'ka ndodhur ndonjëherë në Durrës që të ketë dy skuadra të njëjtit qytet. Po cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e Teutës? Unë i preka pak më parë ishte mendimi im faktikisht, po ju si president si shikoni? Avantazhet, unë do ta filloj nga disavantazhet. I vetmi disavantazh që ka Teuta është ngopja nga suksesi. Long sight i druhën. Apo ja për sepse marëm këte, dhe kjo ngopje nga suksesi. Si puna saj, edhe kur këtë tepsire baklavas, që i tërgohë si sheje knajsis në këto festimet qytetare, po të hash 3-4 nuska baklavas, veleritesh. Unë këte kam frikë, veleritjen nga suksesi. Kjo është pika ma e dobet e jona, kurse për tjerët, mendoj, me gjithë edhe këte nuk e nëzjerë si prioritare, sepse unë shof adrenalinën në lojtarëve, ata e kërkojnë. Janë të jetur akoma. E kërkojnë dhe kampionatin. Si duket kanë lanë një vend bosh. Këtë e që është janë në torët, kam përshtype. Apo e Elia? Ashtu është. Ashtu atë unë e thashin që këta pak më para, që aje ekipot më lidhët, që të lejë shpirtin fush, është i fitum.
Po ti heke. Kemi lojtarë të mirë shumë. Sepse dikur ne kulunim, dilnim kampion këtë vit, vitin tjetër hyshim për ta fituar me çdo kusht titullin tjetër kampion. Pasi ne merrshim atë, kërkoshim, jo kërkoshim, na kërkonim ideja, po them shqip të shtij, gjavëti, që ta merrshim edhe tjetrin. Nëse të tjerët nuk kashin barë, jo. Se dhe ne kur vishim, ikë një pjesitarë, mirë vishim tjerët, do pësosh ekipi, po ne përshërim për më të moto. Dhe më thonë që shumë 10 vjetë kampion. Për ne që po tjetë kjo shpirt, që duke të pak të në pamje, se atë e tha që këtë presidenti që mërë në skusht nuk di se qka, them që do të darin finimtar, Pa hynë analizat hosishme se nuk është momenti për ty, them. Pasaj... Fusha do të tregojë edhe. Shpresën ke Zoti, i themi në mësej. Tensionet janë në dy kratë, në shofë presidentin, në shofë edhe kraun palën tjetër, të cilët e kërkon me çdo kusht, sepse kanë arritur. Kanë arritur në të pika, sigurisht, se cili kërkon të bëjmë maksimumi dhe të asjedi shpi kampionatit. Atje janë 7-8 lejtarë të huj që dominojnë dhe më thanë... Këtu janë, nuk janë kaj shumë të ujë, për ka shqiptarë të nivellit lartë. Në rastit të tjilë është ajo që thatë juve, për në pari lje që është kush da ka bojnë pak dhe kush ka shpirtin dhe kush e kërkon më tepër. Po tepër dhe mi shemull. Kër kemi dalë kampion ke ekipi Partizanit, më i madhin moshin isha unë 19 vjeç. Tjerët filloshin 18, 17 edhe 16. Ajo ekip i atyne, se unë shkohëm i Sefirë, një karakteristik ishte, ato ishin grusht. Ato kur nuk hapën një herë, vetëm këshu. Dhe ne rrifshim ekipe shumë mira me nivel sportiv shumë të lartë se ne. Vetëm kjo, në më kështë shirë, pa të mblidhen, simulojnë gjërët e tjera, eksperienca, fitore, putanti, niveli që kanë. Se Zoti Korea tha që ne jemi të skuadra është ngopur, po ka dhe atë anën e mirë që është edhe ka përjetuar disa finale, pra nuk ka emocione më skuadrat e utës. Ndërkohë që në kraun tjetër... Fitoria gjithmonë ka emocione. Gjithsesi, por kur futesh në fushë, kur ke zhvilluar disa finale, nuk do të qush emocione negative. Nuk e negative, po emocione janë, se po futen lojnë, emocione do kesh, po. Ka përshtype se do ndikoj pozitivisht kjo pjesë. Dhe unë... Do të më faqët në rritë, do t'ja bëdhë i shemë të jetë, isha dhe ato sportisë në njojnë, se nga jërë edhe kur njojnë, kam pas para se kohë është një ekip trish. Ishe kërëta përshirë e ka qenë Zotë Jarkile, dhe vëti? Jo shumë i mirë si ekip, po vetëm i parim kishim. Hyshim loj, dhe fillon dhe loja. Shkoshim 10-8, 10-6, në favorin tonë. Kur me shë përshim e thoshe, imi 0-0, nuk kemi ka një pikë për para, fillon këtë 0 në shë. E bon motë ato, 0-0, nësë ishin 30 pikë për para, 0-0. Mos me lenë shkak, asi herën. Me që du pak. Me motivimi, shpirtin, dhe ma thanë që mos u denë nga suksesi, po vazhdojtë diri në fundfare, shpallohë si gjitha blerët që ke. Shana në gjojnë, të e më fjallë të vogre, po kuptimin e kam të mlaja, para të gjithë do me e kuptu. Dhe të korea, kjo është emisioni fundit për para ndeshës parë finale. Ke diqka për qëtuar? Ke diqka për të thënë, ke në i thirje publikut, skuadrës. Falenderoj erë tifozërin Dursake, që në kam mirë kuptuar dhe në kam pështetë. Dhe kështë edhe i pytet fundi se më falë se për në të prejtë më vonë. Kemi gjuar lartë e poshë që për ndeshën e parë biletat në Palatën e Sportit, Dimitraj Goka do t'ju rritet të qmimi. Ju kini djeni, ju kini prej biletat e juja? Unë nuk i besoj për këta e në pjesë e... Demagogjisë. Pjesë e lojës kooperativiste. Ke parasysh ato fshatarët që ishën për kooperativat bujësore, që kishin punën për të bëhatë, që gjeshin e hije fiku e fleshin gjumë. Dhe gjatë gjithë kohës që i zetë e gjumë me noshin stilë që oshin mizat e kalit atit që punon të atje, si të ndërseshin e tjerë, se kuptohet. Rritja biletave, mund tjetë një tjetër strategi e tyre për të larguar publikun Dursak? Mund tjetë. Sepse të vetin ata kanë me pronotim. Mund tjetë, po vetëm një gjagje, besoj ka, janë dy norma që janë kolonë në gjdo shëqërije. Normat ligjore dhe normat morale. Normat ligjore i mbron ligji, dhe s'ke nga lu. Kurse normat morale i mbron opinioni shëqërorë. Në qovë sa ata bëj një veprim të tjilë të pa moralëshëm.
le t'i lejnë ato daullet e basketbolit dorsak, le të marrin dajrën e atyre që kanë komshi atje në qafzate, dhe t'i bina asaj dajrës pasaj. Unë nuk besoj që Goga ka nevojë për financimin e biletave. Jo, nuk është, kjo është kjo strategi. Jam dhe fjallë, sepse më mirë. Nuk du të ngutem. Sa ka qenë biletat, sa i kini prerë biletat në përpare ju? Se ju, edhe ju prisi për biletat për stafin tuaj. Ne mund të kishim i burim tarë për është biletat. Por, natë... Jo, them, sa ka qenë, sa është biletat në... Biletat varionë, shkove të vendose sa e vetë tarifën. 2.000 lekë. Sa kanë vënë ato? 2.000 lekë kanë vënë ato, biletën. 2.000 lekë. Spesoj që do ta ngrejnë, me gjatë, le t'ja lejmë ditës pas nesërme sa do të shkojë. Do më në janë disa veprime që janë veprime më te për fshatareske. Ose për shumë, unë s'lejë ty me gjeru televizion se ti këshu e ti e shu. Ora, ne arrojmë gjitha gjara. Që ose unë ndo t'ajrë, unë arroj që dhe pasa nikë po t'jem, atë ajrë që do marri fëmija jo, do marri dhe fëmija im. Ka ca gjëra që janë përtej mundësive të njerëzve. Këta janë dashë kejsi, pasaj do t'i bërë. Sepse ka i fjallë popullore që thotë, qahull në detë, e gjenë në krypë. Dhe vjen dita që këta gjëra dalin. O shprensoj që t'i rrimë sa më largë këtyre shpirtë vogëlsirave, intrigave, fshatare, këto gjëra tjera, le të shikojmë të fokusohemi të japim një spektakël sportiv sa më të mirë për qytetarinë dorsakët, sepse e meriton. Sepse e meriton shumë. Dhe tash le të dalim një thirrje publiku dorsak, skuadrës, motivimi, dy fjalë për këtë punë. Për ndeshjen e parë. Publiku dorsak do të them që ne nuk do t'i shkënjejmë. Nuk do t'i heqim nga bota e spektaklit, do t'i dhurojmë gjithmonë atë që ata e presin. Fitoren. Lojtarëve të Teutës i them, për mua janë lojtarët më të mirë në botë. Të luajnë pa frikë? Janë lojtarë heroik, me atë që kanë bërë jërë duke dy kampionate mërë në një viti. Të thësh në temperatura minus 8, minus 10 gradë, bësh nga 2000 km rrugë, dhe që fitosh në fushën e kundërshtarit. Janë herojnë të vërtetë? Janë herojnë, për mua janë herojnë të vërtetë. Por, thirëja ime është, o herojnë, mos u lodhni, lufta vazhdon. Ilia, ju do jeni në të pesa ndeshjet kam përshtypjen. Po, në është në të pesa, në është në të treja. Pa tjetër, do t'i shofim me si se... Ne më të punë mërëmi, duhet t'i shofim. Të pyta që ti diskutoj më pas edhe pas ndeshjes parë, më pas që t'i jemi... A për t'an menime, se shi do të... Ma në Armenia është e... Zotë Gorea, unë nërë suksese në këtë play-off dhe shpresoj të kemë sërish në studio, do shta që nga dita e hanë, për ta komentuar dhe për të diskutuar në deshën parë, pavarësisht rezultatit. Se kam përshtypje, do ketë incidentet të lojës, incidentet të lojës, do ketë rezultat po. Rezultat, gjitha bashkë, i diskutojmë së bashku këtu edhe me dashamirës të tjerë. Faleminderit që ishe me mua sot në studio. Faleminderit dhe ju që në tharritët dhe ju premtojmë. Ashtë knajsi, ashtë knajsi. Ilia, faleminderit edhe juve. Faleminderit edhe ju. Shpresoj të kemi edhe juve sërish prapë në studion time. Të nderuar teleshikues, kemi mbritur në fund të këtij emisioni për ditën e sotme. Unë do doja t'ju bëj edhe unë një thirrje të gjithë publikut dorsak të jetë i pranishëm në Pallatin e Sportit Dimitraq Goga për të mbështetur skuadrën e Teuta Basket në këto përballje të rëndësishme në historinë e basketbollit dorsak. Ndeshja do të luhet ditën e djel në orën 18:00 pikërisht në Pallatin e Sportit Dimitraq Goga, i cili ndodhet në mbikalimin e Flakës. Natën e mirë dhe miru takofshim ditën e anës së bashku.